A u tine edhe kur përvesh në pak gjë, nuk po më heton kush si janë builder, mu më pëlqen kjo. Na e kemi venin ku e kallëzojmë punën tonë, trupin tonë, edhe jetën tonë. Kështu që jashtë asaj bine që i thojmë na, na duhet më jap kulturë sportive edhe duhet më qenë njerëz zakonisht. Na foka që pëlqen që ua. Ti shkenda diçka, shumë mirë ta shpjegoj djalit se ti ndoqë si të nguhish. A u të më do këmu diçka, se kjo bërë nështë bërë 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 diçka. Hajde para kuft. Jashta pa ofendime. Më se merë diçka personale. Nuk të bënë buildingi më tutë pëtina. Të bënë zemra më tutë. Të të pini njëri që ka zemër, kur më së të pini bilderit? Shumë tjeshtë e tha kjo është sport që zbukurën trupin. Ska lidhje bilderi për murre. Ja, unë e kësha thonë në vincent tjetë, e kësha ndërhy shkenës këtu. Qyre, ajo zemër është e para për gjithë qa. Po, e vërtit është, po ka për shamë marku që i ka po ikë. Sikur për gjithë qa, po. Njërë, po për shamë më bomë që lumë bilder që ka zemër, atë e ke punë shumë keqë. Atë e ke punë shumë keqë. A më smena që ke ta që janë bildera, për shamë do të rehen me kënë të fort. Jo, absolut, absolut. Ka dhe që tu të. Do të e njërë që lëshanu. Unë është e rrugë gjithë. Në foka që që nëmë, se këtë unë dikohë që të mi bo. Kuj zhokë. Ani, që shi kemi nga trotuarët keshë, nga keshë hangër drejshë i kajtë, se këtë këshë bërë lazë mëjes në për komunikacion, me bloku komunikacion. E fjallë të shqiptarë, apo më është mi që burë, se ko gjëtërona i kemë lofë, da? Ta shi e dolin, ta shi e kemë prejkë një temë interesantë, dhe një temë që me të vërtet të nanë Kosovë është e përdorsh me kështu. Unë e kam një thonë, një thëmë për drejsa, dikush nuk ma thot një sen sy, atëherë le të folë ditën e natën për mu. Unë e marrë veç ato që ka manin veshe edhe ma shesyni. Për nëryshe, ato tjera që më vinë mas, më gëzojnë. Për drejsa, dikush merët me ty të dje që dje të u botë diqka. Në momentin që nuk e njën dikon të folë për ty dje që ke vdekë për zgjallë. Kështu që ato janë gjona që unë te kalaj. Ja, zemra, ja. Zemrë në furë të burë. Në sportistat, jo, spëgojmë me njësën. Edhe qarkullimin e gjakot e kemi pak ma, edhe sasimin e gjakot e kemi ma shumë. Me trebë, nuk i kini jo me e mesin dhe nga. Edhe damort i kemi pak ma gjonë, se ishtë një funksion pak ma shumë gjakot. Nëse në kresim e ty, për shumën. Për shumë të rejbre, e ti. Po, vëlla, edhe në shti basë që të rejnë shtë. Ja, nuk jam asone për, për gjyksa nuk jam. Ka prashti? Jera që, që shumë, tash nasë pjashojmë gjyksa. Na, tash qimë të ti po gjyksa. Kamera, se... A, kamera. Kamera. Vish me po më qelë, une, për t'kallëzaj, fitrujnë vrajmë qa, se ke gjyksi leshe ka. Aj, madhje, dhejat, ma, për regullje, ma, për t'fadim.